E zhvillimet e fundit në veri kanë aktivizuar edhe Bashkimin Evropian. Bruxelles zyrtar ka bërë thirrje për siç ka thënë shmangjen nga veprimet e pakoordinuara dhe të njanshme që rrezikojnë stabilitetin dhe sigurinë tren dhe pengojnë lirinë e lëvizjes të gjithë qytetarëve. Pas situatës së krijuar në veri të vendit, Bashkimi Evropian ka ftuar palët për takim në Bruxelles. Well, the European Union and the member states, of course, Bashkimi Evropian dhe shtetet antare, natyrisht, po i përcjellin me shumë vëmendje dhe me shqetësim ngjarjet dhe zhvillimet, veçanërisht në veri të Kosovës. Por, ajo që është e rëndësishme të thuhet në emër të Bashkimit Evropian është se të gjithë të përfshiret në këtë duhet të qëndrojnë të qetë, dhe çdo veprim i pakoordinuar e njëanshëm që rrezikon stabilitetin dhe sigurinë në terren, dhe që pengon lirinë e lëvizjes së të gjithë qytetarëve atje, duhet të ndalet më njëherë. E vetmja mënyrë për ta zgjidhur çdo mosmarrveshje, veçanërisht këtë të fundit, është vetëm përmes dialogut dhe negociatave.